Nuk jeton sot, unë e kërë shok ngusht, kundërshtar ishte. Po ata kishin një gjë, ishin të matur në publik, kurse unë isha në publikun, në hapur. Sa e kokëfare. Këtu dalonim. Ndoshta kjo është diferencë e tipit, jo e mendjes. Se Ladi ishte një intelektual në nivelit shumë të lartë, po kundërshtar. Pranonte kundërshtar në një kohë që teatrin e kishte kryeministër. Në një darkë ishim ne që merr një pjesë dhe unë, shehu i tha Ladit, në këtë fest, Ngjela nuk duhet vi. Për mua. Ta dinin tipin. Isha kundërshtar. Por ky i tha, në qoftë se s'vjen ajo nuk e bëj festën. Kishte fejesën ose dasmën, pa. Edhe më pranuan vajta atje, ai u soll shumë mirë. Ai u soll shumë mirë. Mehmeti. Po. U soll shumë mirë. Pavarësisht që kishte bërë atë që të thash. Se kemi parasysh një gjë, marrëdhënie me Kiçangjele, me Timati, kishte në nivel të lartë ai, çfarë? Ky ka ndonjë 25 vjet ministri i tregtisë pa lëviz nga vendi. Ja kishte thënë ndonjëherë Kiços Mehmeti ndonjë qoftë edhe të nënkuptuar ndonjë rezervë për sjelljen tënde, për tipin tënd, për natyrën tënde? Ja kishin thënë si parti. Jo Mehmeti. A në parti që një nga këta sekretarët, se të përmendim emra. Ai i tha, pse më thoni mua, po ka bërë për burg, çfarë në burg? Ai i tha, ishte tregtar, ishte ku e mund një dot Kiçangjelen. Në qoftë se ka bërë ndonjë gjë, tha, çojë në burg, ç'pun kam unë, ai është 25 vjet, çfarë ti tham unë, tha. Bindje do t'i ndroj? Ai ishte ministri më i fuqishëm. Dhe ndërkohë e reflektoi këtë tek ju, ju tha gjë kur erdhi në shtëpi që ja. E ka marrë vesh më vonë, se unë kam qenë në një dhomë burgu me të. Do vim pak më vonë të këtë moment, se është një përmas makabre e tragjedis pastaj, që babaj në burg bashkë me të dy djemë, se ka qenë dhe Linci, baj juaj ndjerë gjithashtu në burg. Më thënë është një makabritet. Po ki parasysh një gjë? Disidenca kur godit Kiçangjela u gëzua, kundërshtar të regjimit. Ai ishte kolona kryesore, që. Sepse lidhin këtë pastaj me menaxhimin ekonomik të vendit? Të tregu. Bile i mat, atë ditë që të arrestonin ka qenë te motra, edhe u tha atyre, që ishin aty të vetët, të fisit, 5 vete o kam garantuar unë, pas 5 vjetësh tha, do hani gjetha. Gjetha hëngrën. Ra regjimi. Nuk vazhdojnë të hanin gjetha, për ra regjimi. Që i tha? Atë ditë që do të arrestonin. Një gjë është me interes edhe për publikun, zotin Ngjela, në momentet kur më parë, se sa të dënohi grupin e ekonomiku, përfshi dhe baba juaj bashkë me Abdyl Këllezin dhe me Koço Theodosin, në historinë e partisë së punës ishin goditur njësër grupesh të tjera, ta ashtu quajtura armiqësore, sabotazhe e tjerë. Bisedoj në familjen tuaj, se ishin të dy prindrit në nivellet e larta të qeverisë, se çfarë po ndodh? Në shtëpinë tonë kishte një marrëveshje midis meje dhe Timeti. Edhe nëna ime ka qenë 20 vjet zëvendësministre e parë e shëndetësisë. Gjithë spitalet... Vera Pojani është një emër i spikatur që në vitet e luftës, figurë e rëndësishme e formacioneve partizane. Ajo kishte partizane, po kishte origjinë shumë të lartë. Cila është origjina? Gjyshi i saj kryeministri i Perandorisë Osmane. Dhe diskutoi në familje çfarë po ndodhte me të tjerët? Jo, ata ishin, nuk mund t'i themi individualist, po ata ishin individual, nuk merreshin me thënit të tjerëve.